Mbrojtja e mjedisit mbetet një sfidë për Kosovën. Çdo vit, me mira tonelata të mbeturinave hudhen në mjedise të papërshtatshme, duke ndikuar drejt për drejt në degradim të ujrave dhe hapësirave të gjelbërta. Ndotja në vend vjen në tri aspektet: ndotje të ajrit, tokës dhe ujit, duke e bërë edhe më sfiduese jetesën për qytetarët e vendit. Ndikimi i ndotjes është i madh, si në cilësinë e jetesës e deri tek sëmundjet e ndryshme që shkaktohen drejt për drejt apo tërthorazi nga ajo. Fondacioni Konrad Adenauer për më shumë se 10 vite është angazhuar përmes aktiviteteve të ndryshme si konferenca, seminare, workshope e publikime në fushën e mbrojtjes së mjedisit, si dhe në atë të promovimit të dialogut ndërfetar në vend. Por, cili është roli që religjionet kryesore në vend mund dhe duhet të kenë për mbrojtjen e mjedisit? Cilat janë porosit në librat e shenjt, si dhe sa veprojnë këto religjione në këtë drejtim? Islami si një fe e kompletuar që Zoti e ka dërguar dhe shpallur për mirë njerëzimit, padyshim se në fokus ka rrugëllimin e raporteve të njerëzit me atë që rrethon. Ka udhëzimet shumëta që na mëson Zoti Xhela Xhelalu, duke na mësuar se mjedisi është begati dhe vendi ku ne jetojmë, andaj është përgjegjësi që do të japim llogari për të para Allahut mënuar. A ky aspekt rregullohet te raporti i njerëzit me mjedisin, duke e trajtuar si përgjegjësi që për të japur llogari. Pastaj Muhamedi alayhis salam ka mësuar se të kujdesim për mbjelljen e fidaneve dhe për kultivimin e natyrës në përgjithësi, duke na thënë se nëse në dorën e dikujt për juve ka një filez dhe është duke ndodhur dita e kiametit, dhe ai arrin me mbjell para ditës së kiametit le ta mbjell. Vazamentet e një porosie e tillë e gjejmë që në faqet e para të Biblës, ku providencën hyjnore para se të krijohet njeriu, Zoti krijoi natyrën, krijoi kafshët, gjithçka që krijoi të dukshme dhe të padukshme, janë në mënyrë të drejtë për drejtë apo të rrethorazi, janë bërë për njeriun. Shëquar nga prizmi fetar, njeriun është i ftuar në përgjithësi që ta respektoj natyrën, të kujdeset për te dhe të bëj më të mirë të mundshme për te, dhe që atë ta lënë sa më të frytshme, sa më të begatshme edhe për brezat që do të vinë pas asaj gjenerate. Ta ruaj mjedisin për shkak se është dhuratë prej Zotit. Përderisa është e tillë, kemi përgjegjësi me rujt. E para, e dyta, ne jetojmë këtë mjedis. Prandaj ne duhet ta mbrojmë atë që na mbron neve, për të mirën tonë dhe për të mirën e gjeneratave të ardhshme. Në këtë aspekt duhet bashkëpunuar të gjithë së bashku, duke eliminuar të gjitha pengesat dhe kufijt që mund të jenë mes nesh. Të bashkëpunojmë pavarësisht fesë, të bashkëpunojmë pavarësisht etnisë, gjuhës, racës e kështu me radhë, nga se bota është e të gjithëve, të gjithë ndajmë këtë mjedis së bashku, prandaj ta ruajmë së bashku. Veto ka natyra për regon, për shojmë gjitha këto ndryshime klimatike, të regojnë se vërtet duhet maksimalisht jemi të kujdeshëm, edhe si individ, edhe si organizata, edhe si shtetin, pa marrë parasysh, tër njerëzimin, lejna një familje, duke i pas këta faktor, parasysh një pasigurisë globale, që për e shkaktojnë ndryshime klimatike, të mundemi faktikisht të përmirësojmë gjendën dhe të lami një planet edhe më të mirë se sa kemi gjetur. Konrad Adenauer Stiftung.